Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Sa lodhur dukem, se dukem ka që lodhur. Jemi. Jemi pak në fakt. Si fillim dua t'i falenderoj pa fund për gjitha urimet që më keni dërguar për mbesë, Amber Hall. Për ju që nuk e dini, për ju që e dini dhe më keni dërguar urime si në YouTube, si në Instagram, ju falenderoj pa fund. Nuk kam qenë këto kohë aktive me video, kuptohet se kemi qenë këtu në Tiranë, tani po kthehemi për Shkodër, vazhdojmë rutinën tonë, do të shkojmë si fillim te Tegu se do të marri Eli diçka. Por, po e mbyll një sekond kamerën se unë gjithmonë gatrohem këtu. Akoma s'jam mësuar me rrugët e Tiranës. Desha. Aq keq jam, e? Ai më në në. Ta vëm këtu. Le. Edhe si ka mundësi sa herë që unë jam në këtë gjendje, kaq të lodhur, kaq skandaloze, gjithmonë shikoj ndjekësat e mi, një nga ju gjithmonë, edhe unë jam në këtë gjendje. Asnjëherë nuk jam e rregulluar, nuk e di pse shkum çika shumë sot. Jam mirë. Jam mirë thot mami, po çfarë mund të thot një nën për fëmijën e vet? Një sekondë, ti do të thon për mua mirë. Mos jam mirë, po mahrua bot. Po, ka raste që dhe bej, për shembull që të ndihesh më mirë dhe unë e di, domethënë që edhe mami tani më thotë që të ndihem mirë, po ku është nga shkruaja e lut? Vëteta që të mbaj mend mirë. Vëteta, një sekondë. Ku jemi? Bështata është makina që ta dim. Po tani nuk dim ku është dalja. Dalja, domethënë hyrja, jo dalja. Ha, o Eli. Përfundim, Eli nuk mori asgjë, ka marrë vetëm unë për vajzën, jo për këtë vajzë, për të voglën. Ka marrë dhe gjyshja këtu, kemi marrë prapë vetëm për hergën, shqyqyr që gjetëm ditë shka. Tani, sa herë që të shkojmë këshu dyqanën për fëmi, e fush. Do futemi, kjo është e sigur. Tani do ikim. Kurse Eli, kam për shtypjen që na ka fut vetëm për këtë gjë këtu. Na solli derte Tegu vetëm për KFC, jam e sigur. Jo. Shiko, unë do të djetë diçka. Po, e gjeta atë diçka. E gjeta, në mene e timon e kësha imaginuar ndryshë. E kësha imaginuar shumë bukur. Rini shumë skandal. Pra në sotë. E pas në i thash sha, e rëtën diri këtu në dojnë në KFC. Hajtë thash, po ha. Normal, ikim tani se në vajti vonë. Më thënë këta, tërë këtë kohë që humbëm ne këtu në tek, mund të rinim me hergë. Erdhëm në shtëpi, kam bërë një banjo se e kisha të domosdoshme të qetësohesha pak se në rrugës kishte jashtë masë trafik. E kemi bërë Tiranë në Shkodër, po thuaj se 2 orë e gjys, shumë trafik, ma u gjitrurin. Kemi marrë dhe dollën, harrova, ti tërgoj së bërëm fare vlog rrugës, se kemi bërë gjithë rrugës më abet, pak të nuk ndjeva ata trafiku në qmadu që ma u gjitrurin. Tani, e dini që kam nevojën? Unë kam nevoj për një skin care të regullt. Kam shumë ditë pa u kujdesur për lëkurën, se gjitha këto gjërat e mia të skin care-it të natyrës i kisha harruar këtu në shtëpi, duke qenë se vajta vetëm për një natë dhe nuk ma mori mendja që do linte holta atë ditë. Kështu që tani kam shumë ditë pa u kujdesur për lëkurën time, dhe të kujdesim tani, mirë është të bëj një scrub, po nuk kam kohë se tham të dalim të ham diçka se s'kemi asgjë në shtëpi, kështu që duhet të dalim të ham diçka jashtë. Po pastroj fytyrën si fillim me këto peceta të peeling dhe do bëj direkt skin care-in. Këte këto tonikun që kam kopa e vendosur, kremin, hidratus, serumin e syve, i kam shumë të nevojshme si që shikoni. U bëra njëri, si që shikoni,
Jam veshur tamam siç duhet nga Angel, i kam bërë dhe make-up. Jo, nuk bie, ka ardhur dhe Dola. Ja dhe Eli. Kemi dhe Merin aty mbrapa, mami. Dhe po shkojmë të hamë diçka, më në fund se mua më ngrihi. Diçka nga uria. Nesa po ikëm nga vendi ku hangrëm, se nuk dua ta përmend. Dhe tani po shkojmë për një embëlsirë. Atëherë, unë tani po i thoja Elit që në këtë vlog nuk kam treguar asgjë dhe është një vlog shumë i shkurtër që dua se s'bën ta postoj nesër që të keni çfarë të shikoni. Dhe thot Eli, "Ke çfarë t'tregosh? Dola të bëj kursin tani të kursin e gjermanisë e gjermanishtes që bën online." Kështu që ne çfarë do bëjmë do t'hallemi me Dolën, çfarë do bëjmë tjetër? Ja, është gati për mësim. Dhe unë këtu jam gati për t'u tallur. Vi hajs du? Danke, danke. Jo, po nuk e ke danke, danke. Jo, e di. E di. E di. Faleminderit. Sa lidhja. E di. Danke është faleminderit. Vi hajs du është si e ke emrin. Po vetëm këto dy fjalë di. Prandaj. Ajo është këtu. Desa. Po ti di gjermanisht Meri? Po zbuj. Po shkojmë nga shtëpia jonë këtej, sa të mbaroj Dola atë mësimin online që ka. Nuk qëndruam ta tallni pak. Po vim këtej që ta lëm. Ë? Tanë të lodhni. Po pra thjesht të kalonim me kohën. Thjesht të mbushja unë këtë YouTube-in tim. Qa, s'kemi drita? S'kemi drita. S'kemi drita? Seriozisht nuk kemi drita? Pa s'kemi drita. Ok, bravo. Aq mirë, sa? Aq mirë. Ka marrë dhe këte onë. Tripodin këto. Ja, shikoni që bën kjo zonja, duket sa fërkacak është. Ka ndesur gjitha dritat e shtëpisë, ka ndesur dhe ledet sipër. Dritare duhet t'i hapim me pak tjetër, se është plasja shumë shumë pak. Kja por... Ja, Eli dhe ankesat e saja, po flisnim për rroba. Dhe Eli po shikon që... Qa Eli? S'kam rroba. S'ke rroba, e? Ja, përshamu unë tani, me këtë fustan do del për një kafe mas dite. Po mirë me i liket tjera. A ti ku s'kisha fare fustanit, që ku s'kisha vetëm dy fustanit, kam vetëm fustanit. Edhe s'ke roba për për dita, e? Kam vetëm fustanit, s'kam roba për për dita. Dhe me që nuk keni idin sa u vrava unë kem. Kur erdhëm, do një kishte u latel. Ta ishin pak të botanien, se ka ngellë këtu. Do një kishte u siguresën e dritave. Dhe tani kur u futëm ne, unë sa katova se vajta direkt të shkalla atje, të cepi, vrapa kemba, e bërra copa. Seriozisht tani, do një të rrumuj, rrumuj do kemi. Shikoni që po bënd tani. O, sa mirë, ti se leksheni në nosh pak të në qa do e qa nuk dojli. Qa të bënd, qa nuk të bënd. Se shumica nga këto dhe nuk i bëjnë me. Po e shdo, ajo është inja. Ja, pra. Kjo është inja, që do të rrëvra të tua. Ok, këte e marrë në qoja ndë nga dhoma ime. Iku ime. Këto pantalonat që mi tje bërë ti, ku ke qënë të tjeri. Këto, ku kam qenë të kursi, ja kam bërë unë. Do t'im bashkë, normal. Pasaj këto gjinëtë që... Si veshtë, Eli? Janë të trasha, janë të trasha. Këtë kërëm me marru. Pastaj, këto gjinset që janë super shpifura dhe nuk më pëlqejnë më. Këto nuk janë të shpifura, më bëjnë mua këto. Ok, këto nuk i provoj unë. Pastaj, këto gjinset hajtë më bëjnë bëjnë për plajsh. Okay. Ka që kishë nga gjinset? A, vetëm këto, ok. Nga gjinset dhe shkurtra. A, du më thënë kivesh një palë këto, që hajtë më dojnë bashkë për plajsh. Hajtë që dojnë bëjnë për plajsh. Shkon. Pastaj, një bluza Adidas për shpi. Ta hau, ta shkoj. Jo, kja është kjo. Duket se po. Kjo është Agelos, lishtja. Kjo është Agelos.
Apo jo? Jo, nuk është agilo. Nesër, duke se është e ime. Është jo. Një bluzë tjetër që është për shtëpi. Që edhe kjo ka qenë e ime, nuk e di pse është jo ti tani. Kjo këtu që nuk më bën më edhe të duar nuk futem më këtu. Pse s'të bën? Nuk më bën më këtu, nuk më bën. Jo, më bën, edhe nuk më bëj këtu. Provojë më këtu. Nuk e rinë unë e provoj tani. Kam punë. Po është e bukur për zotin. E di që është e bukur, do e mbaj. Okej. Pastaj. Kjo gjë po s'ke shumë prandaj. Ky fustani, këtë ta veshësh me një pal pantallona të bardha, gjera? Po, shumë duka. Pastaj ky fustani këtu. Hajt më për plazhe dhe ky vetëm për plazh do kemi unë, kupton? Ja japim mamë, po nuk e do. E di ku do ja. Mama e ne likuliko. E do? Ne, a ku më dal me këtë? Po mirë, nuk e do, majë të paktën. E si në do të thëjë ajo? Mbaje, kur të vi Rita i Pjaritës, se i pëlqen këto. Po. Shtë lezeqëm këtë. Ok. Hajt, për mbajnë edhe këtë. Pastaj këto janë super duper pantallonat bukra. Ja, atë me këtë, sa bukur të fitet? Këto pantallona janë shumë bukra, më pëlqejnë. Këto për shembull në darkë vishen. Të bëjnë shumë bukur. Inshallah. Se ishtë ndosh, prandaj. Ishtë ndosh. Je mirë, do me thënë. Po ti mësë do me thënë, ke thënë që më shkonë kështu. Po pra e shumë mirë. Ke qenë shumë e dobë, tani e shumë mirë. Pastaj kjo bluza e mamit, që ma nga dhe në mua sa e bukur është, më pëlqen shumë. Të bën. Së shë madhe. Jo, më bën. Okay. Sa është njerë, të bën, thash, ka të shumë jam shnosh. Jo, më jo, ka. Pastaj, këto për malonat. Dhe shkurtra, për shpi. E shkurtra, këto për shpi mirë janë. Për plash. Se mbetëm duke vajnë plash, ne na ku të plash. Pastaj, kjo që ka qënë të Angel, por nuk e dija më pëlqen asë pëlqen më. Nuk e kuptova këtë ndërqen apo s'më pëlqen. E pe që gjithë bersh ka ishte me këtë material. Edhe këto dizenja. Nejse. Edhe këto e ke vesh vjetë. E do apo se do këte? Si thua ti? Je sigur të bësh pishman, ne? Si thua ti? Këshë bukur, kjo me pantalonat barna. Këshë shumë bukur. Lere, ja. Do. Pasaj, kjo këtu, këtë nuk e falim, kjo është alamet. Krop topi. Edhe pse është bërgjubil tash. Kjo është i bukur, më pëlqen si mëri. Do e mbajt. Dhe se të carojnë lisë të kjo. Po, shumë. Pastaj këto për shtëpi. Këto nuk i duam, se bo kam për shtëpi. Veç për shtëpi kam. Këto i ke shumë të leta për shtëpi veç, e? Haj, se ku më kërkon pasaj, e dini që bën kjo. Me po, bishopi ta mam, nuk duan rroba që kanë qënë dikur në mod t'i vesh për shtëpi. Unë këtë bëj, e dini që s'kam bishame. Thot, unë s'kam bishame, thot, unë vesh rroba që s'jan më në mod t'i baj për shtëpi. Nuk është e drejt, thot. Nuk është. Pastaj këto janë, oh, këto janë tani ala me pantallone, janë këto të bardha, janë shumë të bukura, duket i kam marrë nga Angel-i. Po. Shumë të bukura, edhe pse si kam veshur në një herë. Nuk shoh diçka. Si ke veshur asnjëherë? Jo. Ja. Prandaj ka ku maks të etiketës. Si zot. Pastaj këto pantallona që më duket janë të mia, këto i kemi gjithë etiketë si ke veshur asnjëherë. Po si kam veshur asnjëherë. Për plazh. Ka, nuk, edhe unë e di shumë se çfarë do vesh për plazh, kështu që dua të marr. E di çfarë? Për plazh, leri, hajt mirë. Leri, falem të kujt. Nuk i do këto, e? Me gjithë etiketë këto. Pastaj. I ka marrë vjetë të Angel dhe nuk i ka vesh. Pastaj, një ka në tjere se duhet për shpi. Një ka në tjere vjetë. Pastaj, këtë e ka marrë të Angel dhe, po nuk më pëlqen më... Êshtë komplet, është pashtë në këto. Po. Je sigurt. Nuk më sigur se më pëlqen më. Je sigur. Nuk e do. Nuk e dua. Ok, këto mbejnë, mua i dua unë. Sigur të i veshësh. Po ja ti provoj njërë tani. Oh, pastaj, e, për këto medal, me këto medal. A, këtë janë të Style Star. Këtë janë të Style Star që kam veshur në puntatën e dytë. Të tretë. Të tretë, bravo. Pastaj, këto janë disa pantallona sateni. Në bukre këto, blue, kështu. Për dark, bukre. Këto pantallonat e bardha që i kam blerë në klasë 7, ta është të mbëjnë më kështu që po i eqë. Edhe këto nuk më bëjnë më dojlë këtu. Pastaj, kjo që është. Kjo s'ka mundësi t'jetë e imja njerë. Kjo është
fustan që nuk do plas vape me këtë, është dezit. Pastaj këtu çka kemi tjetër? Kjo bluza vetë është e shkurtër shumë për mua. Kjo bluza është shumë e shkurtër, po pantallonat i dua. Baje. Pastaj këto pantallonat e bardha, që janë shumë bukura, më pëlqejnë shumë. Të bardha, të blue, nuk e shef se janë mirë. Të bardha ka kanë këto. Blue. Të doj mbaj, sa më pëlqejnë. Në i blues nuk po shoh, vetëm pantallona pas kam. Pastaj këto jeanset këtu nuk i dua. Jeanset portokalli. Këto janë super duper, më thënë nuk i do këto. Baj. As këto nuk i dua. Super. As ato si do? Jo. Këto i dua për plazh, se kam një kostum sportiv, një kostum plazhi. Portokalli, hajt po e mbaj këtë. Këto i do ma? Keno një gjetë që zoti pra ta mbaj. Këto ma nuk i dua. I kam në bardha. Jo, i kam në bardha, nuk i dua. E disha, këto i kam patë fiksim. Nuk do i provosh. Ti provoj njerë ko. Jo. Nuk më të bëjnë të këto me. Besi se po. Je sigurt. Pa e si të dupsojnë. Mua, jo janë kotë kurioze. Vesh një sekund. Mos i vesh me zorë, po të bëjnë. Jo, jo. Këto pantallonat bluhe që nuk i dua më. Këto nuk i dua më, janë streqe. Pastaj, kjo është bashkë me fund. Kemi pasur të Angel i gjatë verës, këta i dua. Këto pantallonat cargo, që i kam veshur të Style Starri. Kjo është shumë bukra. Jo, shiroj. Jo. Kjo është që i kam veshur të Style Starri kështu. Pastaj kjo është Eli. Lere këte. Nuk më bëjnë. Oh, i që i vrap. A të thash në si ven me zorë. Kur nuk bëjnë, po. Ka të në bërë ku. Pastaj, këto këtu që nuk i dua më. Kjo është një këshu blues të sateni hajt po e mbajnë. Se kam vejshë në mjerë që po e mbajnë. A së nuk të të bëjnë me, Eli. Ne, ne. Sa, nuk do të bëjnë, hajtë përvoj. Këse do e bëjnë kejla, kështu që po e mbaj? Se nuk e dua, do e bëjnë kejla. Pasaj këte e dua. Ka marrë The Angel-i, edhe këta. Një fustan sa të në që se kam vejë shurë kur. Izi, prit. Do e mbaj. Këtë këtu që e kam lerë të Zara për një intervist dhe nuk kam vejë shurë kur. Se nuk u bë kur e intervista. Nejse, e din mam ti për cilin intervist. Hajde shikoje. Cila? Po! Sa kujtoj vjen shumë i natë. Le histori e gjatë, nuk duhet ta tregoj, se po e tregova më bëhe nerva. Pasaj, këtë fustanin që e kam veshur vjetë ose par vjetë më të kem veshur. Kjo është i le... Manda, mbaj dhe fustanin është i le zeqë, ma të shikoje pak. Cili? Këtë këtu. Duket i lezeqëm. E? Më duket i lezeqëm, hajde shikoj njërë. Ba, e po duket i lezeqëm. Hajde pra shikoj njërë. Ja, sa më të rojë. A, po! Kua ke, vetëm njërë ke veshë, të kur kemi vajtë një qinë, bërë me. Kjo pas taj qa është kjo e një është këta një. Po. Si do që tjetë nuk e dua, të se kam, do të kem veshë në njërë. E kam veshë unë. E ke veshë ti edhe thua që është e imja. Është e imja. Edhe kjo është e jotja. Tila. Ja. Ua dhe kërkoja. E kërkoja. Për zotin. Mija të përbëjnë ma. E kërkoja shumë këte. Këto, ua. I shofë këto më vjenë shumë i natë. Këto marë online. Këto Balenciaga. Në faqe online që nuk janë dyqan ekzistuese dhe përdorin vetëm foto interneti. Do flasim në një ditë për këtë temë, se mua më tharojnë shumë faqet që janë vetëm online, shesim vetëm online dhe në apërshin shumë pun në bizneseve. Se në bizneset kemi shumë gjera mbikuris. Kemi roga, kemi tatime, kemi taksa, kemi qera, kemi drita, kemi uj, kemi një gjera mbi shpatula që
gjitha ato hyllin një kosto. Po i keni ndërtuar për vite me radhë. E që i kemi ndërtuar, uhu, sa kemi, 11 vite gati me Angelin. Dhe hap një person thos kam ça bëj, hajt hap një faqe online, shet rroba vetëm nga shtëpia, pa qira, pa rroga, pa taksa, pa tatime dhe gjitha këto që përmendëm. Përdorin foto interneti, jo foto reale, përdorin foto do me thënë të gatshme, na vjedhin dhe fotos të ne, unë që rrimë orë të tëra që ju e keni parë se qa hequn për të berë fotot të ke Angelin, mi ik një ditë të tërë, na vjedhin dhe fotot edhe ven emri në tyre dhe shesin. Mundem të tërgjë pak po. Histori? Atëja, kam porositur një faqe online këto streqet tu, bashkë një crop top, por një pashë në fotos, bashkë guasat bukra dhe i marë se të bërë Perin 35.000 lek, bashkë me post 38, a 37 në kemë bëjmë në verë në para pas 3 ditve, i provojë të gjithanin një shgënjim total, ose o pendoha që i mora, pasta i shkruaj të se materiali që ka për 35.000 lek nuk ja vlen fare. Po, se tjetër gjë ishte ajo që kishte parë në foto, e? Po, edhe tjetër gjë ajo që me erdi. Edhe i shkruaj të faqës që materiali nuk është fin foto, Jo, po materiali është shumë mirë, veshja, kostumi është shumë i mirë. Dhe në futa futi blok? Jo, blok nuk po, futi një është ma lasin. A, blok ta ka futa e faqe tjetër, e? Jo, blok ma ka futu një faqe tjetër, që prap jam shkën dyer. Edhe prap zvëmë. Sa e që ka marrë dyer, kam porositur online, edhe të dyja herët kam dalë super shkën dyer. Flasim për këto faqe që nuk kanë dyqan, ekzistus kanë vetëm faqe online. Pastaj, atë fustanë e minimaturës? Po pra te kisha fjallën, që i shkryta dhe unë edhe më bëri blok. Ty të bëri blok, mos më ka bërë blok. Atëherë, por si të amën atë fësa në minimaturës, në një faqë online, pash i bukur, o nuk dori të qep, po e marrë gachën direkt. E nejse, e mora unë. Se nuk më të gjonë të mua. Si, këtë sa e mora, nuk e 38.000 lek e mora dhe këtë nduke. Ke mora. Fësa në... Të minimaturës, 28 e ke mora. 28, po. Nejse, po, të rego se që ndodhë këtë. Edhe nejse, e mora unë, njërë që mërite me i malë, Mirë njërë që copa ishte qepur në mënyrën më skandalozë të mundshme. Se keni që... Qa kemi e që ta regullojme, përse në qësit si ju përfundova të aerobat qepë, se qa të bëja? E ka filluar nga fillim, e ka shkepur zdinde nga ta silte. Po. Po shqyqyr që Eli është aqe hol, ishte, se do mos vjetë akuma mos sa këtë vit, sa kishte vendu me thënë ku të priste, nuk e keni den qa ka e që aerobat qepësja, që ta silli në Terezi atë copë dhe atë qepje skandalozë, do me thënë edhe një fillestare, të ishte, nuk do ta kishte qepur ashtu. Është sikur ke qep ke prer copën pa nxjerr kalle, pa nxjerr model asgjë, thjesht e ke prer dhe e ke qep direkt. Zdi domethën. Pra i kishte dal skandal. Nëse paktën u bë diçka me atë fustan. Po, po. Atë iku dhe kjo ka dhe një crop top që nuk po e xej do ndali tani. Këtë fustan e kisha. Ti la, ku ka të konsultojmë bash domethën. Jo, po hajde vesh për shtëpi çfarë bëj. Pastaj këtë e kam veshur tek matura e Style Starit. O, zot, sa e shkurt, më falë, unë si... Po, ke qenë shumë me hollë. Kam qenë edhe me hollë, edhe më pak me shkurt. Po. Sa performantë bugu kishim bërë me Nikon. Po. Pastaj këtë... Cropin ga Bershka Masa L e mamet. Ajo imja nuk e ti se nga ka humbur. Ja? Kjo. Po dhe këtë e dua, wow! Aje, pasaj, nuk e di unë, pse kam si këto një 700 copë. Kam 2 bardha, 2 zeza. Si këto. Se një është e imja dhe bardha e zeza kërkoja në sopë. E dhe për nuk e është prapë jotja. Pasaj, këtu që a kemë tjetër. Kërkoj në kropat, pasaj ja ku i kam. Ok, këtë nuk e dua se nuk më pëlqenë më. Kjo gjatë ku. Se? Êshtë e bukur, por nuk e dua unë, nuk më pëlqenë më. Për mua. Kjo pasaj, edhe e shpifur tjetë, unë nuk e di pse me rozën edhe... Nuk e flakë, këtë është shumë e bukur, më pëlqen. Shikoj e pak. Por normal që... Edhe shpifur tjetë, unë e mbaj. Se është e shpifur, mirë nuk është e shpifur. Po pse, po t'ishte e shpifur, ti pse do e mbaj? Se më pëlqen si ri. Edhe se ka vesh asë njerë. E kam vesh për zodin, e kam vesh. Seriozisht? Po, e kam... Beso që e kam vesh. Me pantalonet e bardha është e bukur, e? Po pra, me gjinët e bardha e kam vesh. Ky kropi këtu, bashk me... Me? Bashk me... Ka dhe pantalone, a. I kam në shpi, se i mbaj për shpi. Ti jo të... Sna për plajsh. Po, unë i mbaj për shpi. Pastaj, këte kam marrë të Angelin.
e kam marrë sa mbarova klasën e 7, edhe gjithë verën i kam kaluar me këto pantallona edhe me këtë cropping. Gjithë verën e kam kaluar me këto. Ka një 2 vjet po njërë? Po. I mbajtë se më pëlqejnë. Për shtëpi i mbajtë këto. Pastaj këtë cropping këtu më ka bërë kushuria ime dhurat për ditë lindje. Se ke vesh asnjëherë? Se kam vesh asnjëherë 2 vesh. Këtë jam më shmërzit kjo mam. Shikoje. Oh, t'ka i këtruri. Më shmërzit. T'ka gjedua unë atë. Mere. Këtë pastaj, kjo më pëlqenë, është e lezeqme. Më pëlqenë këto kështu. Do e mbajmë atë. Këtë jeshilin do e mbajmë, normal, është i bukur. Kështë ja i bani që të rëgoma parë. A, po. Ke ishë kështë në cesja jo. O, këtë e ka marë... është një crop top me lilëse. Boost. Edhe e kam të njëtin me kelen, e kemi marrë, të salirë kemi marrë ta? Të kinesi me 5 euro. Një me, seriosisht, nuk bërë shka e? Lere që ka bërë shka këtu. Jo, nuk është bërë shka është. A jo, ku keni marrë të? Të kinesi në Korfuz? Po, të kinesi në Korfuz për 5 euro. Kështu që po vajtet në Korfuz, dini ku të shkoni. Nuk ka bërë shka e Zara atje. Nuk ka, se në kinesi. Më kanë shkruar shumë njerëz në Instagram, ku është bërë shka Zara në Korfuz. Nuk ka, atje është bërë shka Zara, as Pull&Bear, as Mango, as Jenga këto. Pas të kam edhe këta. Unë si e të bluen, po kjo roza nuk... Ta nuk kam, së përqen. Jo, kam atë fund me kropin. Po? Hajtë se po e mbajme edhe. Ta një prap dy bluza tjera. Që i ke për shpi? A shef që kam vetë për shpi? A shef? Kjo, asa e bukur është kjo për zotën. Ajo është me pantallona blue. Me këto. Kjo tani, këtë të regoja ndjekësve në foto. Se këshu s'kemi, nuk e da hëndo. Oh, ta gjej unë është tek foto të ja, ku është edhe kjo kropi që po jo të regoja unë. Duhet të keni partë këtë të bjerë të fandorinit. Ja, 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 përshiko pak, kjo është e kropi që me erdi mua. Edhe unë mendoa se do ishte si puna kësaj që kam veshur unë tani, po këtu thjesht do shkojnë te Balenciaga dhe do ishte e zezë. Kjo shko, e një bluzë e tërë kjo. Ose do doja të gjej foto Reli, që ta tregonim këtu, që ishte ajo që porosit dhe qatë të erdi. Pasa që a kemi tjetër këtu. Kjo do jetë me nëjë fund. Po, kjo është fustani tim, është fundi dhe pjesa poshtë. Ku është pjesa poshtë? E di që kam, kjo është po e gjej. Shiko, i shiko këto pantallona që i kam marrë tek Angelis, janë shumë bukur këto. Kan, i kam veshur me një kështu, si sateni, që vinë tek shtu. E kam unë atë të sritarimat. Pse më mirë? Se është imi. Jo, nuk është imi, e kam unë atë. Se është imi, po se është jotja. Jo, se nëjse, e hupa. Këtë merë. Se do asë të këte, e kishe kombinuar një pëllë pantallon blume me këta, rove. Oh. Nuk e do këte? Jo. E li? Jo. Më gjithë mendë. Kjo pas taj... Kjo ke prish njerë këte. Kimono është kjo? Ah, sa fresk në bajnë këto kimonot. Asë se do, edhe këte marrë. To kimonot më pëlqejnë mua. Hmm. E në bajnë edhe këte. Kjo pas taj se qa kimonoja është me ato pantalonat me. Këte nuk e dua... Kjo është jotë e njerë. Kjo është një kështu sateni. Blue sateni. Këto, sa të bukra janë edhe këto. Këte e keni parë në vlogën e Dubai që kam vetë për herë të parë, mbani mend? Po, e mbaj mend. E jotja. Së është e jotja, është e jotja, është kire... Jo, e ime. Shiko, vetëm të jam tu edhe në që do... që në ki dua më. Pasta edhe kjo këtu... Qa është? Është fustani, është paraqet në duke. Po, kjo është një paleqet. Ta mbaj këtë? Aj. Kjo për shumë për para dite, për... Para dite këtë në vjetë. Nga më gjesin, kupton? Po. është mirë besoj. Edhe në bazë dite, se qa... Pasaj, kjo fustani... Ishimi. Që është joti. Po. Po, i disa namin është bërë vjetë kjo. Se doli një film, turk, edhe një aktore, pa. Aktore do me thë protagonisti, e kështë e veshë për të fustanin. Pa. U bërë namin. Edhe e bini gjithë të fustanin. Ndërkohë ti e kini pas shumë për para këtë fustanin. Shumë për para, su në këte kam 2 vite këtë fustanin. Po, 2-3 vite kemë. Kjeshtë vjetë merë di rasti për të veshur. Po. Edhe po, kur shikoja në atë filmin, shikoja të vajtë atë TikTok që po blini këtë fustanin, dhe themun.
Sapara është kjo dezi. E, shikoni Sapara ka qenë dezi. E, pastaj këtë fustanin që kam veshur te dasma e Gejtës. Edhe unë pastaj te dasma e Aldos. Te kush më në kemesh? Arrove që e vesha dhe unë për fustan të dytë. Do edhe fustan të dytë ti. Po se kisha, e kisha atë kraun e gjatë. Jo, është i bukur veç. Të fustanit të parë. Ne thënë është. Shumë i bukur, është perlë. Është perlë. Perlë. Oh! Edhe këtë fustanin spektakolar. Që ke vesh Mikono. Që ke vesh Mikono. Dhe që mërinë të pak i malë, po tani që jam shtnosh, më rri bukur. Kjo është e jotja. Fustanin e tregova. Kaq. Oh, po më dëmi kam. Me duhet të roba kam. Ok, tani ditë të rëmë. Ta roba të një verore, mom. Vetëm këto këto. Vetëm këto, e shiko që thëtë s'kam roba. Ka dyqen me roba, edhe thot s'kam roba. E dini pse? Se nuk e ledoni që të marim me roba, thot do punosh? Dhe do t'i blesh. Ta ndaj s'ka roba. Ani s'kam as roba, as fun, as nes. Po gjithë e sine e shio e mjetën në këtë mënyrë. Të s'ka që. Këto robat që i kisha të dolapi i Elit, vetëm këto, do me thajnë gjelën për mua. Ti vendosë në striptar? Ti kam kropi tu. Mam! He? Ajde! Qa? Atëherë, tani do i ndajmë qa janë për plazh këtu, qa janë për shtëpi, qa janë për dal. Kaq. Si fillim, këto janë tuat një herë më. Këtë do e lëmë. E fortë është se Eli më mbush këtu minuta mua në vlog dhe mund t'i shpenzonte, mund t'i shpenzonte për kanalin. Për kanalin. Hajt më s'ka që tani nga vera kur ti. Ja thuaj këtu njerëzve, njerëz se më shmend, më thon gjithë njerëzit pse nuk postoni le video. Thuaj këtu kur do fillosh postosh video. Kur do filloj të postoj video? Shiko. Mua më kap shumë motivimi për të bërë video dhe që jam krejt në rregull, domethënë edhe psikologjikisht kur jam konfuz. Kështu që kur shkoj në konfuz, që kësaj herë do rri dhe pak gjatë. Po, se kam një plan më një shohë realizohet. Mm-hmm. Dhe për ditë nuk e ke dobi për ditë tani video, se jo, mua shumë kështu. Mos thua fjalë të mëdha. Mos thua fjalë të mëdha, fix, por do shikoni video kur jam konfuz. Pastaj ju mund shikoni edhe nga un video më të bukur, më kështu. Se ke çfarë tregosh kur shkon konfuz? Ke çfarë tregosh se jo vetëm nga vendi, po ke çfarë bën aktivitete, po pra ke çfarë tregosh atë ditës. Kur sa ti tregoj tani çfarë bën Shkodër për Zotin, s'kam çfarë ty tregoj. Sot bëj atë gjë. Tani të mundohem të bëj kot sikur po bëj diçka është falso. Së gjë e bukur. Ke drejt. Kështu që s'kam çfarë tregoj tani sa jam këtu. Po ja, kam të tregoj këtë që shqipën këtë. Edhe Agilo në ka ikur. Po, në ka ikë Agilo shumë bori. Edhe tani që ka ikur Agilo nuk e din. Rrëmë, mami, kamen... Oh. Dhe e forta është... Po, da... Po diskutonim... E forta është... Pajte me më këti! Po diskutonim sot për dola në fakt e mendovi. Po diskutonim për pashaportën e Agilo. Se Agilo vajti që të bëj pashaportën dhe kartën e... Si do bëj Agilo pashaportën e kartën e identitetin pa qënë ti? Mirë, prej që të shkoj unë, puna është se si do bëj pashaportën në Agilo me në atë kokë të verë. Dhe që e kartë mbetë, që e duar. Se ajo ka për të mbetur, ajo këto flokë i bëri vetëm tani për momentin, për qefë, do më thënë, vetëm për njerë. Do t'i rritën, do pritën, dhe ajo do jetë bjond në pashaport. Në pashaport, për 4 vite resht, edhe në kartë identiteti. 5 vite, është 5 vjeçare. 5, po. Kështu që karta identitetit bëhet njërë në jetë dhe nuk bëhet me? Jo, dhe ta bëj prapa e. Pse bëhet vetëm njërë në jetë me gjithë me? Du me thënë, po të humbi, në rras po të humbi, në Greqi bën tjetër. Shiko. Por njërë bëhet karta identitetit. Jo, nuk po së të humbi. Si të bëj njërë, mama. Pa të që ditëm, si ka mund të se... E di pëse se të shonë. Po pra, ani do të rëpikanë në vjeqë. Nuk e di pëse. Se kuptoj të të gjithë në këtyre. Ta sotit atyre, dhe 12 vjeqë, Hajde tani të rregullojmë. Atje këto jo, mu vishen gjatë ditës po. Edhe gjatë darkës. Varet me çka crop topi. Varet vendi ku shkon. Me një crop top të bardh. Këtë ti tani për çfarë është do të hapi jot këtë fustan i bardh i nisë kuptoj? Ti ke vënë se ti je me rrobat këtu. Ah, okay. Ti ke futur një gjubël këtu. Kisha vend.
Po, po, edhe të zez. Okej, këta e vendosim prapë të në vend. Ja, njërës, me të njëtë të rruba që më patë vjetë, do të shikoni edhe si vjetë. Se në mund s'kam rruba, në besoni. Naze, ke, naze. Me pak fjalili po bënë që ta një valigjën gati, me sa kuptojë. Në kod sa fa gjoja do regulloj roba, po kjo roba të dore për të parë si që do mërë nga vete, me sa kuptojë. Ska për ti kur ta mje, nuk i djetë kur shko, në agushti ka ndërmën që të shkoj. Po ma! Në agushti, ku që diri në agushti, jo s'qikon një video nga unë. Do më bëj një ezi që unsubscribe me. Jo, jo, mos i bëni, mos i bëni, se gjitha e shkrejta. Jo, mëse talë, që nuk do shkëm në agushti shala. Ti e shpejt e Shpresat i kam, shpresat. Kur të jem unë pak me lirë me pun, do të qoj unë Eli. Ose, të bëjmë një kështu. Të shkruaj njerëzit të në koment, të shkoj Eli apo jo në Korfuz. Një sekund, një sekund, se mund t'i tegjet atyre të thënë dhe për humor jo, mund t'ori këtu. Shkrua një jo, vare, do me thënë, do nëmroj ato vota, do shkoj Eli në Korfuz apo jo. Do me thënë ju, nëse do një që të qikoni video nga Eli, Eli duhet shkoj në Korfuz, por... Shkur dhe shkje, a do një video, Ika, do një. A në ledhin ta një gjatë, ja fu të shi. Ja fu të shi për zote. Do në ndërkohë ako po për mësi më ndeje. Në të asy, në gjyër, blu, blu. Ja nesë në këngës. Dikush e shumë lumtur që nuk e tava në kurs. Po hajde, buj rumë. E, po buj rumë. Kur thosh e shpari unë të rritë dhe unë këtë të të gjoj. Po rritë, vetëm po është thoje. Kam edhe nesër. Ki dhe nesër? Po. Këtë pun do kemi. Erë dhe këtu të rishme ne, apo që të bësh kursin e gjermanishtës? Po nesër do e bëjnë Tiranë. Se erë dhe vetëm për një ditë me pak fjallë. Po këshu bëjnë. Këshu bëjnë ti, e? Pas e më lutemi, unë bëjnë si kur nuk dua. Apo vetëm kur ikën Athinë dhe në Gjermani e ke këshu me gjatë, tu në Shkodër do nga gjenjen me një ditë. Jo, jo, do rrje me të. Oke, me që do rrje, shiko qa betë këtu, mdi mo pak. Ka frikë të shprejtë! Këto shkallëse nga të diqit për zotin! Ti e ke falë, se erë dhe këtu, edhe i nga trembe, meri! Tregoj pak, nga lartë. Si për kam tërguar që në tërë, unë ecë me vrapë këtu. Me presë me vrapë. Dhe pak 0.5 të lutëm. Ti me vrapë. Okej, kjo e shkallë. A du të presë tani me vrapë të qikosh? Na, me na. Na, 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 jo, jo. A bashkë të nga bje. Fali, da, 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 Prentezë. Edhe hipi. Edhe hipi. Letë, letë. E këshu dhe ditë. Kjo tjetër do të ka frikë. A kjerë nuk është në shumore. Në shpate për të kjarë dhe tjera. Në shpate që ke frikë. Po bëjme që është kjo mërë. Si që ta që. Kjo ta është tja kanë. Si hipë, si hipë, si hipë. Si zotë në rëmë. Dhe zëve dritë të ti. Zëve si. Dhe zëve dritë të Bum! Shizë ikë! Ikë ta një të zonë. Ohi, ohi, ohi. Ikë dhe? Ja. Haj, Deli, ha. Ja, shikon. E shikon, sa e thjesht është. Ka, edhe më këshu hape të zonë. Edhe ka shumë të atritarë. As kjo nuk hape. Ja. Do t'file të preston. Ka vetë tenda të ezja. Ku shikon tender? Qa e shkë? Ti gëzoj! Meri, lana! Meri! Tender dhe ati që kanë vite! Nuk e ka pare! Je i lithja! E se ke pa shpina si nga jashtë që shikon me shma brenda. He, do së vresësh? Më vrgallë! Mirë më gjesi, jemi në ditën e dy të vlogut. Jem përgati, andej nga mami, por erba këtu të shpia, ere që të marë roba. Jam zhjua në mëgjes dhe nuk përmblidhja do të vetën se ku jam. Hapa sytë dhe dojë të shikoja direkt
hergën mbesën. Nuk e di, u lidha shumë me te. Nuk e keni idenë sa e kuptova që nuk jam në Tiranë me hergën direkt. Më kapi një mërzi. Nëse në këtë kanal nuk do flasim fare për mbesën time. E kam shumë të shenjtë dhe do mundojmë që mos të flas fare për te këtu. Po thjesht jam çuar me një ndjesi ndryshe sot. Atëherë tani shpejt gjejmë se çfarë do veshim, se na zuri gjumi jemi zyer vonë. Kështu që të gjej çfarë do vesh. Çdo ditë i njëjti muhabet. Çfarë do vesh, çfarë do vesh, çfarë do vesh. Duhet të shkoj si fillim te Saudeza. Mjan ber 6 ditë besoj sot që s'kam vajt te puna as te Angel-i as te Saudeza. Më duket se 6 ditë dhe duhet me pa tjetër të shkoj që të shikoj se qa behet me porosit, me punët, me gjithdo gje si i kam lënë pas dore, gjithdo gje. Atëherë, vesha këto jeanset këtu, jeanset cargo, dhe do vesh dhe këte kanatjeren këtu, por duke qenë se koha si që shikoni është vrejndur gati për shi, do vesh dhe një këmish si për ose gjaket, por e shumë mund si këmish se është vrejndur, por nuk do jetë aq freskët për sa për të veshur gjaket. Kështu që gjeta në sekonda se që do vesh. Lodha. U lodha, me të në drejton. A do në dhe? Jo, s'ka gjë, mund të hecë dhe vetë. E? Nuk më në qese ti. E të gjitha këto ajo i ha. Rënda, se nuk e kusë në njëzë. U këthyem në shpi, ua, si duket atjeri në glajti pas shyra dhe tolla mbrapa. Nuk ju mora me vetën punë, se sot kam qenë gjithë ditën kështu. Ik hajde, ik hajde nga Angel-i tek Saudeza dhe disa punë që kam patur për makinat qepse. Nese, që të regoj pasaj vajtëm për një kafe atje në Gjuado, në shkodron tonë të bukur, e berëm dollën një gjiro atje, vajtëm dhe në supermarket, tam jërëm në shpi, dhe dojtë që të regoj porosin që më erdi nga Natura Health Albania, këtu ku marun vitaminat. Ja, bëndë do lakut fretë, se mund të gjohër, se janë vetëm qenë të gjohën tani. Dhe story që po beja tani për Instagramin, më shumë të gjohëshin qenë se saun. Sidomos, kur filmoj me telefon dhe ju me kamer, se kamera ka mikrofonin dhe dëgjohet vetëm zeri jo, nuk dëgjohen shumë të pakëtën qenë t'jash, ose zerat vërdal. Kur e bej vlogun me telefon, beret një lemsh, nese, e fillova me telefon që në Tiranë, se s'kisha kamerë me vete, kështu që me këte do të vazhdojmë, me këte do të përfundojmë, se sot dikur duhet të barojmë këtë vlog dhe duhet të postoj këtë vlog, ta editoj, nuk e dia do të editoj, do të postoj sot, edhe si ka mundësi, sa herë që them unë Instagram që do hedh video ditën tjetër, pa e patur gati, asnjë nuk e postoj, pra ndaj hedh unë video të pa thënë gjë, gjithmonë, më mirë me ecin ashtu. Nese, që të regoj tani se qa mora tek Natura Health Albania. Ka marrë këto vitaminat, multivitamina, si e bej, si kur është reklam. E provo vidola, të dhashe. Po, më dhe, që të dhe... Bënë të marrë një tjetër. Esh fix ka shien e Haribove të Coca-Cola's që thot dola. Thoja, onë se qam kujton, se qam kujton, po... Erdi eksperti Haribove. Fix, fix eksperti Haribove. Dola vdes për Haribo. Që i bende dem, vdes për Haribo. Kështu që dola shumë në gjithmonë Haribo duhet i bedurat. Për dhe klikë. E kam të një ofër më mërë nga këta. Okej. Dhe mora dhe këto të shikonit në fillim. U patak sa thonë andin nga fjeri.
me rova, sa te me gjurë t'i. Si me ndome si duhet t'iri. Mos ishte dola. Mos ishte dola e din që do beja on. Këte këtu, ter këte tablet, do të ndaja në 4 dhe do të kaloja. Kjo... Në 4 apo në 20? Kjo që nga këshu. E fut në uj, shkrin, ka dhe aromë. Është fix, ka aromë portokalli, pra kjo është besi Fanta. Edhe më tha dola, unë kërë hapa, po si të qash kjo. Thash ma dërguan për më mirë se vajzat e Natura Health Albania, e din që unë me tabletat e kam pak problem. Pak? Po, pak si shumë, nese. Edhe thash, tani ata për mirë ma nisën këte. Kur më tha dola, kjo shkrijet në uj. Okej, okay, u qetësova shumë, bile, se të pak në tani nuk të kesh nevoja të pi me ato tabletat. Ja, ku e kemi zgjidhjen. Tabletat du t'i marri doni. Eli! Tret Eli. Erda! E? Eli, si qa do Eli i ka me vrap. Eli mund të kërkoj një bluz edhe të qonë gjithë lagjën në kem. Ma, hajte, si kur kush e di që ndodhi. Edhe qënë. Kam arruar të bëjmë mbylljen tani, të editoj të vedhe mbylljen dhe të postojt sot. Sot është e premte, sot ju do shikoni videon. Uroj, mos ndodhi në një gjë me internetin. Pra Angels, mos arroni të bëni subscribe, të ili atje që varet. Mos arroni të bëni subscribe, mos arroni të bëni të shtypni zilën që sari që postoj video ju ta shikoni të partë. Komentoni qatë doni, qatë video doni të shikoni në vazhdim. Bëni follow në Instagram dhe bashkë do shihemi në video në radhës. Pashim Angels!